cili thot se edhe Vučić është i rrezikuar nga Radoj Qiqi, por edhe se thot që 350 deri 400 ekstremist janë duke u përgatitur, duke i trajnuar që me një urdhër të Vučićit sërish të hynë në Kosovë. Zoti Kajtazi, si e keni parë ju këtë? Deklaratë më shumë politike është sesa e bazuar në një mundësi reale. Paralem... Ska rrezik real? Paralajmërimi i zotit Kurti në atë konferencën për shtyp, ajo ka qenë ma konkrete, në thonë, kur në tre mujorin e sulmit në Bansk, ka pas dhonë prova pak ma shumë detaje, pak ma shumë të krejt edhe të ngjarjes paraprake, po edhe të planeve të mundshme për të pasur sulmet e tjera në veriun e Republikës Kosovës. Unë nuk besoj që mund të ketë diçka të përmasave të Banskës. Unë nuk besoj që Serbia mund të hynë në një konflikt të armatosur ushtarak në Kosovë, derisa kemi NATO-n këtu. Unë nuk besoj po ashtu që Vučići është qaqiq mendun politikisht sa me ndërmar veprimet e tila ushtarake në Kosovë, ndonë se një fuqi ushtarake e ka gogjat e madhe. Nuk tha ministri që janë ushtaraka ta, ekstremist, trajnuar, ne panë edhe Radoqishin dhe rastin e Banjës. Unë po japë tash tri opcione, nuk po kufizohen vetëm në deklaratën e zotit ministrit punëve të mbrojtshme. Nisja një konflikti, ushtarak, për cilin kanë folë, nuk është sështë folë edhe në Kosovë, ka pas paralajmërime edhe për një konflikt e armatosur, besoj që do të shëndrante, me thonë, teritorin e Serbisë në një konflikt me NATO-n, dhe jo teritorin e Kosovës sa të Serbisë. Pra ndaj, mundësia për një konflikt ushtarak mes Kosovës dhe Serbisë për mu nuk eksiston. Hë për hë, edhe në bazë të këtyne rrethanave. Por veriun, si që kemi ne, është, ka nëherë thëmë, si kur sa do atlet që tjesh nuk mund të akruash disa pjesë të shpinës tonë duhet ndihma e dikuj tjetër për me bani gjatë e tilë. Neve na duhet ndihma e NATO-s për ta kontrolu veriun e Kosovës. Pa ndihmen e NATO-s, ne nuk mund ta kontrolojmë vijen kufitare të plot, se pse nuk mund ta kontrolojmë të plot, dëshmon hyrja gjithatyne trupave, gjithatyne terrorizve në teritorin e Republikës Kosovës, por ata kanë një nga Serbia, të pa hetum nga organet tona, nga inteligenca jonë, të pa zbulum deri sa ka ndodh incidente dhe ka njësë konflikti i armatosur. Pra ndaj, pozicionimi i numrit ka qëtë madhë të trupave të NATO-s, edhe të Uleksit si vëzhgusat jesë, sepse unë po shok këtu një marje kompetenca është në heshtje nga Uleksi, ndonë se nuk e ka në mandat, pra për ndërmer veprime kogja policore, ndonë se nuk e ka në mandatin e vetë për ta bërë një gjithë e tilë. Kjo i bje se po shkojmë rapa? Po, naturisht që po, për ligjërisht nuk e ka një gjithë e tilë për shkak të ndryshimet që ka ndodhë vite ma parë, por pozicionimi i forësave të këforit atje flet për një situatë kogja të ndjeshme, kogja të tëndosne, për mundësi të incidenteve. Mund ka dhonë pak shpres